Shpëtoni një jetë. Me këtë thirrje të afërmit e 30 vjeçare San Malame Kojnozi që vuan nga tumori në kocka kërkojnë të sensibilizojnë qytetarët, biznesmenët dhe shtetin të ndihmojnë në kurimin e saj. Një kuti ku secili prej nesh mund të kontribuojë është vendosur në lulishte në qendër të Tiranës, ndërkohë që janë hapur 2 llogari bankare në bankën Kredins. Liria, nëna e Almës, lutet që çdo kush të kontribuojë për të grumbulluar 70.000 dollarë për të kryer ndërhyrje në Izrael, shteti vetëm që ka marrë përsipër operacionin dhe garanton për jetën e Almës. Ka tumor në gjurin e djathtë dhe operacioni duhet të bëhet sa më shpejt që ajo të mos na i hiqë jeta. Alma u martua rreth 2 vite gjysmë më parë dhe shpresonte të sillte në jetë një fëmijë, por sëmundja i trokiti më herët nga dëshira e saj e madhe. Fill pas dasmës, Alma ka ndjerë dhimbjet, edhe pse është kontroluar në spitalin Nën Tereza, sëmundja e saj u diagnostikua në një spital në Athinë. Pas konsultave në Athinë, Ohër, Beograd, kimioterapisë në Tiranë në periudhën maj-tetor, dhe përball faktit se Shqipëria nuk e mundson këtë lloj operacioni të vështirë, familjarët vijonin të shpresonin. Mjekët izraelitë u treguan të gatshëm për të kryer operacionin, madje dhanë edhe garanci për jetën, por pengesa janë paratë. Në total, operacioni kushton 70.000 dollarë, pagesë që shkon vetëm për operacionin dhe protezën. Familja ka mundur deri më sot të paguaj vetëm 10.000 euro për analizat dhe qëndrimin e saj.